Ligji i paqes fiskale do të nisë të zbatohet brenda muajit maj. Deklarata është bërë nga Ministri i Financave Petrit Malaj pas mbledhjes së qeverisë, i cili shpjegoi edhe punën që aktualisht po kryet. Shumë shpejt do dalim me aktet nënligjore dhe me udhëzimet përkatëse për sa i përket qoftë paqes fiskale, qoftë fshirjes së detyrimeve. Ka qenë një periudhë në cilën ne kemi diskutuar dhe kemi negociuar me organizma ndërkombëtar për aktet nënligjore, ashtu siç bëm edhe me ligjet në vetvete, kështu që besoj që shumë shpejt do të dalim me këto akte nënligjore. Jam besim plot që brenda muajit maj do të kemi mbyllur të gjitha proceset respektive. Ndërkohë për pjesën e fshirjes së detyrimeve tatimore dhe doganore, patjetër që ato do të jenë në linjë me ato që janë parashikuar në ligj. Aktet nënligjore dhe udhëzimet janë më tepër pjesës sqarimit se si do të bëhet procedura dhe patjetër që do të përfitojnë që të gjithë tatim paguesit që plotësojnë kriteret e ligjit faljes së detyrimeve. Paqja fiskale do të jetë një marrëveshje midis administratës tatimore dhe bizneseve gjeneruar me ndihmën e inteligjencës artificiale, e cila shman kontrollet tatimore, përmirëson klimën e biznesit, por nga ana tjetër garanton mbledhjen e detyrimeve tatimore. Qëllimi i kësaj pakete është një taksim më i drejtë dhe transparent për bizneset. Sipas qeverisë, kjo paketë do të përdoret për të luftuar informalitetin e ekonomisë, sidomos në sektor si turizmi, ku ky fenomen është edhe më i lartë. Paqja fiskale ka 3 komponent kryesor. I pari është tatimi i dakordsuar mbi fitimin. Komponenti i dytë është rishikimi i pasqyrave financiare dhe i treti është falja e detyrimeve tatimore dhe kamatvonesave. Në kuadër të kësaj pakete, biznesi do të përjashtohet nga kontrolli tatimor gjatë periudhës së marrëveshjes. Bizneseve do t'u jepet mundësi që të paguajnë detyrimin e plot për të përfituar faljen e gjobave dhe kamatvonesave. Në mbledhjen e qeverisë u ratifikua marrëveshja me Polonin për sigurimet shoqërore, që garanton njëujën dhe bashkimin e periudhave të sigurimit, me qëllim që qytetarët e të dy vendeve të mos humbasin asnjë vit pune dhe të përfitojnë pensionin e pleqërisë sipas moshës ligjore.